Përshëndetje nga kuzhina e Irit. Sot kam vendosur të përgatit për syfyr ose mundem të përgatit për iftar. Unë e përgatitje për syfyr, pra simita shumë të shishëm që ja vlenë të provoni. Krejt që kanë nevojitën për blumin janë 200 ml me qumsht të ngrohtë, një gotë çajit e 100 ml me ujë të ngrohtë, moja të bukës gjysma këtij katrorit. Pra ose një lugë të gjellës plot me moja të bukës pluhur, një lugë të mesme me gjolp, 3 lugë të gjellës vaj, një lugë të mesme kryp, një lugë të mesme me sheqer, edhe mill dikun 4 gota 200 ml që janë pra me mill. Mandej na nevojiten farat susamit, një gotë të çajit me pekmez të rrushit edhe gjys gotë të çajit me ujë. Bismillah, fillojnë a përgatitjen e brumit. E marrim një enë të thellë, ku hedhim pra 200 ml me qumsht të ngrohtë, 100 ml me ujë të ngrohtë, majat bukës, trashëti me duar, gjesim 3 lukë të gjellës me vaj, sheqerin kripën, një lukë të mesme me gjalpë, temperaturë të dhumës, për syfyr jo knoqin, rëvën shumë të shishëm. I përzimë, për të dore të të fyrë. I kime përzimë të gjithë për bërësit me tel të dores. Ta shë morëm një gotë, pro kështu 200 ml. E mbushim me mil. Edhe e qesim milën. Duke e përzime të uar. Pra 4 gota me mil. E qeshim brumin pra, mirë e mirë. E kemi ngjesh pra edhe brumin mirë e mirë me duar. Tash e ndajna brumin në kuleq. Në 8 kuleq pra dojna brumin. E rrokullisim kuleqt si përpite, kështu rrëmbullak. Mandej me duar i zgjoptim kështu pak në këtë mënyrë. E morëm një dros të kuzhinës tjetër edhe i rënditim kuleq, 8 kuleq pra, i rënditim bi dros të kuzhinës ose një tepsi nuk ka lidhje, kumf, si e frujnë shumë ofër, edhe i lojnë atashti të mbuluar me një salvet për 45 minuta kështu të dufishohen. Në bas 45 minutave tasht e hekum edhe salvetën edhe kuleqt duken kështo pra. Tasht e bismillah fillojna me zgjatjen e simitave. E morëm një pjatë spari edhe e qesim pra. Ujin edhe pekmesin e rrushit. I lojna hazër. E përzinat të dyja, pra.
Me pjatën tjetër morim farat e sosamit të qesim. Tash bismila i morim edhe kulesht edhe fillojna me zgjatjen e kuleshve. Kështu pra duke i rrokullisur me dorë ose duke i zgjatur me dorë, për ndryshe si kur të hollusen kur të fillojna pra pitat. E zgjatim pra kështu në këtë masi edhe i marrim kështu në duar, e sillem. Edhe i qesim në tepsi ku kemi qitë pra liter për pike. I renditim. Basi i kemi rendit të gjithë simitat pra në tepsi, tash i marrim edhe në të dy ondë dhe në gjitha ondë, kështu i rrotullojna në pekmez edhe në ujë, mandej direkt në farat e susamet. Edhe i renditim prap në tepsi. Pasi që i kemi fut brenda pra në uj, pekmez edhe farat sosomit, tashti e mbulojna prap tepsin edhe për 15 minuta, kështu të qëndrojnë të mbuluar me një salvet, furën e nxejmë temperatur 200 gradë që tjetë hazër. Bas 15 minutave e largojna edhe salveten edhe me njëherë i fusim pra simitat në furën e nxejmë në temperatur 200 gradë që të pjekën. Edhe simitat i kemi hek prej furrës, i kemi pjek pra në temperatur 200 grad për 20 minuta. Janë pjek shumë mirë, ashtu si duhet me qenë, të knoqin, me hangër simita, kështu me pak djath, jo shumë rënë se fyrin, pra bashkë të knoqin, lëqken e zemrës edhe të barkut. Janë pjek shumë mirë, se për funi edhe për mi, dalin shumë të but, edhe pe shofim se si duke nga brenda dhe pësion zetë dhe val e shepni pra e jenë pjek shumë mirë edhe dalin perfekt. Ja vlenë të provoni pra shumë të mirë dhe but edhe të knoqin. Faleminderit për përkrahen që ma bëni, komentet e bukura, nëse i provoni lumë shënduar të ju befshin mirë, agjerim të letë e alojna pranof të gjithve lutje tona agjerimin. Teri në recetin e radhës nga kuzhina njërit ju thëmë, Miru pofshim.